Parku i Shetërvanit në Shkodër u shndërrua në një galeri të hapur arti, ku ngjyrat, kreativiteti dhe imagjinata e fëmijëve krijuan një atmosferë të veçantë për qytetarët. Rreth 15 fëmijë të moshave nga 5 deri në 13 vjeç ekspozuan punimet e tyre artistike pranë instalacionit të parkut, duke i dhënë më shumë gjallëri kësaj hapësire publike. Ekspozita solli para publikut vizatime dhe piktura me tema të ndryshme, ku spikaste imazhi i paqes, miqësisë dhe harmonisë që fëmijët përcollën përmes krijimeve të tyre. Ne faktikisht ndodhim në një vend shumë të veçantë, ndodhim në një instalacion i cili flet kundër dhunës, është bërë pas vitit 97 dhe përcjell mesazhin e paqes, është ndërtuar me fundet e predhave dhe tregon që ne nuk duhet bëjmë luftë, ne duhet sjellim paqen dhe mendoj se edhe këta fëmijë janë paqja, janë ardhmja, janë gëzimi, prandaj dua që pikërisht deshta që fëmijët jenë këtu. Të emocionuar për pjesëmarrje në këtë aktivitet, fëmijët treguan se pikturat mbeten një nga mënyrat më të bukura për të shprehur mendimet dhe ëndrat e tyre, ndërsa nuk e fshehin kënaqësinë që punimet e tyre u prezantuan para publikut. Kjo është ekspozita 3 që bëj me shokët e mi, pra artistë vegjël, dhe unë kam bërë dhe 2 ekspozita tjera, të parën e kam bërë të personale dhe tjetrën e kam bërë prapë me shokët dhe shoqet e mia. Më pëlqen kur vizatoj sepse më duket bota veç shumë ngjyrshë. Piktura mund të japin shumë dashuri dhe piktura mund na bëjnë gjithçka për të bërë dhe piktura është më e bukur. Mua më pëlqen se është më e bukur si pikturë, edhe më pëlqen shumë të bëj piktura dhe art. Mu pëlqen me pikturu, se piktura është shumë e bukur, si ndërbeja është shumë i bukur, mu pëlqen shumë arti. Ekspozita krijoi një atmosferë të ngrohtë dhe festive në parkun e Shetërvanit, duke bërë bashk fëmijë, prindër dhe qytetarë të shumtë në një pasdite të mbushur me art, kreativitet dhe mesazhe pozitive.